qitet shumë pas daljes tënde të vërtetë u përfol shumë dhe mos them pas historisë që ti tregove, sepse para se të tregoje historinë, nuk u përfol edhe nuk u ndje se ku ishte jeni në përshtypje. Sepse nuk arrita të japë atë maksimumin. Po, dhe aty të dënin shumë të gjithan kush ishin nëna dhe thënë o zot çfarë djali që është për nënat. Po e doni nënat, jo ndoshta. Po doni nënat për vajzat nuk donin atë djalin që thon çun mamaje. Po sepse spati se ndoshta lebionte. Jo, ndihmë mamaje, jo, më mamaje. Jo, mos e kish kuptoj fjalën. Që mamaje duke qenë se është i ditur me mamaje. Është super të papjekur, asë nuk ka gjë më të bukur. Është diçka. Po personalisht kur e pash, respekt të quaj, kam YouTube. Oh, ja, bad boy, e më fal. Ja, më fal. Ja, se më fal. Po. Unë personalisht, do më thëmë ndë shanë totalisht të papjekura. Se të shosh një djali cili përlotet për nënën, të regonë që e donë shumë, të regonë që bënë shumë për familje, të thush, a, po, unë këtë nuk e dua, më falë këtë donë. Ato që shanë nënën, që si hapë telefonit, të da, a, man, më s'ni bjerë mo. Që ka, nuk është aqë brutalit, bëjë sa që bëjë bëjë që lezejtë. Bëjë që janë të papjekura, bëjë që burdunon nga në tjesin darë. Bëjë që Bet boy thjesht nuk të jep as dashuri sa do duash ti ose aq vëmendje. Dhe ty të jep adrenalin ndoshta jo më të mirë në gjithë jetën. Jo familja, si good boy, si bad boy, po nuk të deshi, nuk ta jep dashurin. Pastaj janë bad boys, kemi patur dhe këngëtarin Stresi që i ka dedikuar këngë në nëna. Dashuria dhe ka bënë një pulljotë që i dashë, kështu që mendimin e Glojës në këtë rrasë e në kishtë të rrasë. Do në shkollë, do në maqinë. Një fjalë të shkurtër. Familja shqiptare janë konservatore dhe i duan çunat e mirë si mua. Kështu që jo, diçka meraku kam se po themi shumë good boy, po më bezdis se i qisin këto çunat e mirë si i mirë, i mirë, po dera ty. Dhe me thënë... Jo, shkoj shumë larkë, realisht. I mirë në gati-gati me bezdi, dhe me thënë... Ja, që unë i mirë shumë. Për shok, e i shok. Unë i mirë shumë, po gati-gati halë gji, lere lere të mirë. Eksperiencët e mija... Se kam përshtimi që deri në mos 25 vjeqe, vajzat tërhiqen nga këto që diskutu me mija. Ta mirë, ta mirë. Deri ma mi 25. Po, shë përsa. 25 gjithmon të fete vajzat, të gratë. Ti po duan dojnë gjera, i tjere 30 vjeq, gjere dhe këto bitboj. Jo, jo, jo. Manush. Duan që ti jo kemi një bitboj të edukuar. Jo, si sekund. Në moshën 25 vjeq, është shumë e rëndësishme ta them, 25-26, të gjdo vajzë ndodh një switch. Pa, që ndron... Për të kalion në shëndere. Që ndodh që të ndron mënyra se si me ndonë, në mënyra se si e ke parë jetën, gjdo gjë ndryshon. Dhe që nga mosha 25 vjeqe, si për ti nuk... Prandaj tash, vetë bojë shumë term minor. Ti nuk mund të aqush një marë të 30 vjeq bad boy, se nuk ka sens. Mund me konë narcis, mund me konë ifto, mund me konë gjithka tjetër, po jo bad boy, jam dakord, kjurë e vëshumë të në qëtë ofenë të argjira të ka të dojtë e kodë. Mund të me qujtë një bad boy se s'ka kërështë dhe personale. Po, po, eksperiencë personale. Pikrishë revolucioni ytë ka ndodhur të kundë. Para dy vitesh, po t'isha në të rëtuar, do thoja ndoshta bad boy, dikush që të më mbledhi nga veriu, si që kam thënë vetë. Sot jam ndjem më ndryshe. Sot tregon se do mirëm ta. Jo, jo, jo. Sot nga jugu, sot nga jugu. Sot dua dikë që tjeti edukuar, i si e mshëm, dhe të jetë pak në vrik më të drejten, se pa drama nuk jetoj do. Nëse do mund të ishte mix, do ishte gjëja perfekte, për kalojmë në ashen dhe në gjira, edhe ndryshoj në moshën 25 vjeqarë. Good boy që nuk e ka dhe pak një anë. Bad side. Kushtë shumë.